Kupa e Shqipërisë në mundjen e lirë për dy grup moshat, atë shkollore dhe para të rinj, do të jetë aktiviteti më i afër zyrtar i mundjes shqiptare, aktivitet ky i planifikuar të zhvillohet në Tiranë në datat 8 dhe 9 maj. Është një aktivitet ky ku Teuta pret të përfaqësohet densisht, ku siç edhe shprehet trajneri i këtyre grup moshave, Islam Islamaj, një mundës i njohur i Teutës dhe ekipit ton kombëtar, Durrësi do të synojë vendin e parë për para të rinj dhe një nga tre vendet e para në grup moshën shkollore. Tani ne po bëjmë një përgatitje serioze për aktivitetin që mbahet mbas pak ditësh, është Kupa e Shqipërisë, që mbahet për U15, U17. Në U15 ne kemi synim që ta arrim atë objektiv që gjithmonë kemi synuar për ta arritur, por me vend 2 të 3, ndërsa me para 3 të U17, synojmë që ta mbajmë vendin e parë, se kemi 4 vjetë që jemi kampion aktual dhe shpresojmë ta pasqyrojmë këtë punë që po bëjmë. Në të dy grup mosha, Teuta do të përfaqësohet gjithsej me 20 mundës që do të garojnë në pesha të ndryshme, ku me kampion të tillë si Paris Karepi në peshën e rënd, Sergio Roçi në peshën 50 kg, Sure Vrioni në peshën 57 kg, Eringlen Prizreni në peshën 60 kg, apo Hans Mara në peshën 76 kg, Durrësi kërkon të rikonfirmohet edhe njëherë si ekipi më i mirë i Shqipërisë. Vetë Teutës në këtë aktivitet të Kupës së Shqipërisë do të marrin pjesë edhe ekipet e Tiranës, Apolonisë, Kuksit, Korabit, Vllaznisë, Dinamos, Tërbunit dhe Kamzës.